Ka dal kjo vroma fare, sot, e? Na mu bash mu kurbani, e, po... Na me, na... E zeza, boj... Na me... Na me, shushke! O, kurizo! Qa bebe, gungë se seleno! Qa... Na me, na, e, o, shushke! Të thëmë po të arë shmendur ruse da utit, ti e shmendur jetë po... Qa bebe! O, qel busira! Po ik, se po bëj sport, ik! Ik për gjoha dhe në balkoni, kush ju ne del në shpite e botës, la fezane. Partizani? Po shte duha ty se që kam bërru për partizanat? Kam bërë gjurë rapi e bluzë e leshi, sa më ka da shqefi? Ku ti duha ti me bëj, që kemi partizanat ti bëj? He, zarë me drekit! Kë i kur ti me? Kë i kur da me ndja ti me, budolaçkë? Qa ba këtu me së rrugës për se të tërbove dy njën? Qa pa ma këtë reqit, gungëse? O idiote, ku nuk e ervesh, nuk me ervesh, pa bëj sport! Êshtë sport, yoga i thonë! Qa është kjo me? Yoga, më yoga, është sport! Jorgo! Po qa është kjo, edhe Jorgo, edhe sport, s'ta kuptoj këte unë me gjyqe? Yoga, më yoga, është sport që të largon stresin, se më ke stresuar, më ke bërë. Po gungën me të afshin, se shi, na me na. Qelbësir e qelbur, pa man qelbësir. E mbëlsir e asa duash, nuk ka, he, me thoj, me hemi, fa të shonjë. I glëm ratani. Në krevatë, po në krevatë ka leze, po jo këtu, në mes e rrugës, mu bashku ku ba një qeni, se më vjen tur kurin në kratën, pa hemi që është që. O vromë, do më iqesh nga syto? Qa kemi? Me përqen, me qak, do t'a bëjde unë një orgo, më pëse vetëm ti t'a bësh një orgo me. Nuk lejo e t'ashtu se jem e fustanti, do lësh nam, duhem roba sportive. Pa puna madhe, s'ka njërë, s'farë rëto, kush në vështron? Kush do në shome? O vjerë, po që s'mundave moj nga syto, moj qelbësit? Që sporti me përqen, që qënë ka dhe me... E me si është qopa be? O që ku të vete Ta keme Po nuk është për këmë populore, moj debile! Po që kemi ti mbani, njësa unë jam marë, qaka! A, që është jorgua? Ma hape barkun, debile! Ti në hape bythën! Ua, si me doli stresi, po pëse me del stresi nga po se mardeshme? Ka të e kështu me gjithë? O vjera! E me sa do? Po lëm ratë, moj debile, lëm ratë! A, nuk do ti, të kur! Rast një pikë të ratë, dhe gjëve? O qëllë vësira! E me qa ke? Po më prisha sportin, moj debile! Po pëse me, pa i ka mund që del stresi me zhurme! Pa kjo, ku da lafë kjeme? Ta kërët me, da në në tjatër. Bojo, na me na. O idiote! Po e
ik, po ik, i kthem. Ose vjen sa muni Jorgo, dhe kjo be. O debile, po ik me lëm rehat se do bys ky sport, ma. Qikyr që s'ka njeri rot, u thuaj pa. O, sa u të stresova më rast një pik, po kete drejt me. Na me na. Ik, idiote, se më prishe sportin. Dalim herët në mëngjes edhe për qef. Debile, wow, se sa... mojave barku. Për kokën të dhe të kam si qumën time. Me... Të hëngër gjë marti e të hëngër. Për të hajtë time. Për keme. Ik lëm ratë se do bëj fiskultur. E me bëj burë pa burë që nësi ka he. E. Ik se më nga trove. A kur i zë dreqit e dhe atë nuk ti ta besh me. He me he. Vajzati dhe në litë. Do ashtë ma një. Kjerë pa bjerë të thafë që duhet. Ik bëj lëm alitarin se është timi, po kjo. Jere me bjere këtu bjere, a është si to, gungë se dreqi, nuk le gungë atë se kësa marin të madhë përit. Jere me këtu, jere me këtu bjere. Po është timi moj plak shtrik, moj. Ka thare dreqit, asë këta nuk ditë të bashkë. Po kam qenë moshën të da unë e i dhja pardën këtu e për teja, me të shlatë. Hapë si. Ajë që në përkirë dhe nga dhe barë kuna.